Po jo, Ti isha po aty tu pa. Tash ky thotë Si e se s'erdhe toleron në dhomë, ti? se s'erdhe në dhomë, thotë. Si e toleron, si e toleron o Mali, Po si? jo, si... O, Mali, për tre ditë më shumë çast po Po toleron. jo, mo jo, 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 ti që kap situatën me mbrojt Malin, ti pse s'erdhe në dhomë ti me mbrojt Malin? Pse s'erdhe në dhomë ti, ku ishe ti? Ishe tu marrë me mu jashta, ishe tu marrë me mu Po, se s'ta man se me ti e sulmu bësh Rogertin. sulmin indirekt Në për rregull, Malin. s'ta man ty, edhe sulmoje Juele, nuk e di për çfarë arsye, sepse sipas teme s'po, është më lehtë. O djali i dashur ishte Rogerti, tu sulmu Malin dhe ti do të kishe mbrojt Malin. Jo me i kërku Juele shko mbro Malin. Në rregull, kur Mali mund ka ofendu. Hajde tani. Unë s'kam Iki, ofendu dy? Ika Pse ne. pyet? Ik. Ja ku e ke pyete, pse hesht ai? Jo, Unë jo, s'kam ti ofendu kishe ty, pyet pa atë, jo fytyrë mu. më e ti, Jo ti mu, nuk e kishe zëri mbrojt për asnjë gjë Malin, kundrejt kishe mbrojt Rogertit, Malin, jo, hajde ti kërko, Rogertit vetëm i hajde bë fres. kërko. Po lëre mo, Vetëm i bë ti nga fres, Brigena ke Rogerti, kalu ke boli tani, se s'ke Vetëm situatë fres. tjetër. Ti do kalosh te Rogertit i bë boli. fres. Unë s'kam nevojë për Rifutet bolin situatë. dhe një herë tjetër Unë në flas me lojë. Malin me Shëndritin vjen ndërhyti si pyk. Rifut kush? Na ikën ke java dytë. Mali ishte këtu! Na Mali ikën ishte ke java këtu! dytë. Mali Fenomeni! është tri. Jo, Ka jo, dy po orë flas aty për na një vjen si debat që pyk ke bo këtu para ti. një jave. Ku kam qenë unë O, javën e para dytë një jave, që kam po çu s'ka Malin ke situatë akuariumi. tjetër. S'ka Pa situatë hec më ke tjetër, java Mali. dytë jeni akoma. S'ka situatë tjetër, Ke java sepse dytë. është mos mirënjoh. Ke java Dhe dytë. ti me Shëndritin Kaq para ishte. disa ditësh O, je keni nuk e rihap, jeni keni shumë rihap mate, temën e Miron. Malit. Imagjinoje ju, ti që ke dalë mbrojtje para 2 muajve. Më flet mu për i situatë dy javëshin e parë. Me ka me Juele, me Juele s'kam punë. Kur zihen dy veta, fiton një i tretë. Po jo. Me arrin këtu në gjumë. Ato s'vehen Merren dakord me mua. tjerë, kush ka argumenta, Merren kush me nuk mua, ka. me situatat e mia. Po ç'punë keni, i keni një me njëri tjetrin. Po. A, më thonë se të dy i so janë. Të dy më të qia janë, njëri nga dy do dalë, nxjerrë, o e di, nuk i nxjerr dot të dy. Po jo, jo. Njërin du me nxjerr. Me thënë drejtën, nuk e di as unë këtë du me nxjerr nga ato, se nuk është se... Ore, unë e kam shprehur që prime-in 3. Të dyve, oj disa Prime-in, mënyra, qa të prime-in 3, dyve. më prime-in 1. Kam shprehur Malin jashtë. Nuk ka mundësia me nxjerr në herë jashtë. I erdhi Selini, nuk e nxori, e fali, qa ti bëj unë? Mos më ka ardhur në herë. Por që në këtë nominim, sado që nuk kam në marrëdhënie Po mirë, pra, me Malin. prandaj është Big Brother i kështu, që ke të dy me nxjerr jashtë, po si të nxjerrim të dy jashtë? Jo, për Bëj shembull, konflikt me njëri tjetrin që njëri dali. Në këtë nominim unë do nxjerr jashtë Ndritin. Në rregull, mor, në rregull, unë e kam Malin se e kam da menin që nuk e ndryshoj dot. Po interes kam dhe unë që dalim ai. Mali, apo Jo më Shëndriti? ky, Shëndriti, kam interes valla, po si ti nxjerr të dy, ha? Të dal tash, jo, se di si është puna. Unë po të them që du të dali Shëndriti, unë nuk jam më koherent me veten time, të maj Malin. Po. Unë du me të maj ty. Sa nisi të maj ty. Ja kështu, konflikti atje, të zgjidhet kush është fajtori. Kjo është loja që ti me bën për atë që e kam, po themi aleata, ose atë që du. Ky është konflikti, në dy, në tre veta që je ti aty, Po. të fus konflikt aty që njëri nga këta dali. Kush del më keq? Unë s'kam.